Para se të ndish një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit! Vrasja Albert Krasniqit në janar të këtij viti ka tronditur publikun shqiptar. Për vrasjen e menaxherit të njohur, prokuroria ka ngritur akt akuzën dhe babait të tij, Skënder Krasniqit, I cili ndodhet në paraburgim që nga janari I 2021-shit, kur Alberti ndroi jetë. Në publikimet e fundit nga prokuroria në Prishtinë, dyshimet janë se Alberti u vra nga pakujdesia. Prokuroria themelore në Prishtinë, Departamenti I Krimeve të Rënda, ka ngritur akt akuzë në Skënder Krasniqit, I cili dyshohet se nga pakujdesia ka vrarë djalin e tij. Vrasja ka ndodhur më 27 janar 2021 në rrugën Duaj Përleshi në Prishtinë.